خمسة أسابيع هير في كنا أوتوبرج كنا بروتوبرنا جيران ممينجن ما ألتا موزي نوكر ريني ممدالو كور يام شو اللون اكبوتو نسترسوما و تمار نوكا دي داما فان që këtë hështë të bova kënja i herë, me shku në Shqipni me këtë shumë loj stresit, me stres në hëna pa hupa avionin, se njerë se pa për e të ngëtë stresin që ka shumë njerë zë shumë këllat blëtë. Oh, nuk e dida më thëmë. Zotë e bëvë të një dhe qoftë gjithë loja, bëtëm kjo. Muajtë me ngëtë stres. Komend njëri I fardë. Dhe pas kanë gjithë tonë në shku në Shqipin. Full. Dhe ka kuma njërës që I presin më njëtë. Nuk kina kërë këjtë bonë. Dhe tash një qërë kërë 10 minutë. Shofën tash. Motorët. Vërloj e fotos I këna botë në bëfur një herë kështë rëhat. Normalisht që gjerë por ishte karta telefonit. Të shumë për isi më shumë shkodër. Erdhë me prapë të hoteli që kena kanë vjetë normalitikisht. Mëse se më keni një obë direkta që unë ko bjë rahat, një të skakën tjetër. Dhe tjo të rëkaj pak vëmën, si njët kena një vëmë tjetër. Dhe ure të përqinë, të në gjësë një vitë me, ju e së gjërej. Këtë e në disa nga vëmët. Dhe kjo është dhuma tjetër, ta. Kjo është apartamenti jonë, ku do rrim këto ditë që do jemi në Vilipuj. Këtu është saloni, me gjërat e nevojshme. Edhe këtu është njëra nga dhumat. Se, normalisht që një hapë me rathë për me pasë si janë. Pra ka raftet, ka 4 shtrejtër dhe është komplet në rrugë kërësore për të Vilipojës, pra në Vilu dhe plajë është më të dikur. Si shikoni dhe në rëndimi është shumë I mija, shu që një asë gjeraj. Këto është edhe banjëja. Kuzhina me gjitha mjetet e nevojshme dhe kjo është dhoma tjetër. Kjo është dhoma jeme preferume, dhe më hanë mobilet e preferume të hotelit, për që një është zakonisht jo dizenjoja e shtratit që kombinohet edhe me pasqyrën edhe me dritat dhe normalisht që im shoqë do për zhumë që të më prishi videon. Dhe pasaj të është edhe balkoni. Opa, la.
Normalisht i shkodrone, do kem lije të qonë me velipojnë, sepse kena kalu fmini i një tot. Normalisht që do i kem shumë e lumëtol që i ka marrë këtu, shumë thisht po e po më të naqë të shpirti. A thisht të ditë që jam këtu më të naqë të shpirti. Gjitha kem për mu, 3 muaj të kisha majtë. Por që me pas e kena i një Gjermani. Dhe të mo dhe të shetë për nej. Kur ndam këto në ran. Por dalloj që jam i lumëtur. Kini me e vërë edhe i gjatë i në vlogjeve. Të pamjen shtu, do e shih një për ditët në vazhdim të këti vlogut. Normalisht në ardha e bo në gati për një shkodër. Se pëjtoa me najet hekvesh të gjithë shumë. Dashuri. Dhe javë të informet e vim që di më një gjuhë, por e di s'ka me nëzën bishteve, ka kam pas qef me shëllitë dhe në vane tjera, kërë që ose me dalë në shkodër, me piko, fek në janë, se të i të kishëm të një të javë. Dhe është e vetë një më që si rrivo një plash, se e kam shumë bezdi pjesën e dire në këtyrë, në baskër shuhë dhe e lapsë, por who cares. Fak nuk kam lapsë, kam kajalë, po të të me me e ta në pasqyre dhe me rik. Gjitha këtë librin tek biblioteka në shpi dhe këtë librin e ka përkëthyr njënga mësusit e mi të ditë vjeqares përkëthyr profesor Evan Strishti dhe normalisht që më tërhek akua më shumë për të lexu. Që bojnë njërzit si puna jeme të luin kontë sa po për po këtë gjejt e këtë e kam pasën e pata dhe dhe me i zbukuru e brutë e mjë mas të levizë gishtin dhe se po që i vogët të ushi normalisht që qëto dit përfunohet me një dalje jasht edhe do dalim pak ndarë normalisht. Unë përdori shumë lapsat dhe për momentin jem duke përdori këtë të Brooklyn që është numre 206, e kam blerë këtë në Shqipëri rrëth 1.500 lek në zdrale kush e kam shkodërin, kush e zdrale për është qëndra e pazarit në shkodër edhe është një dyqan që mërë vetëm me kozmetika të të qinari. Tëni, për maskër, em të përdoj një maskër që nështë shumë për jështë e njifni edhe thishë nga paketimi. Dhe që që shikoni, nuk u mundova me bërë shumë make-up, thishë kam bu pak puder, pak sa bronze, sa me dhanë, pak highlight. Një të make-upin që di me bërë, një një gjëma tepër, jo kumëture, nuk ka se di me bërë. Një thonë ditën me kenë super fair me të tonë. Thjesht bërë në i këtë make-upin i shto edhe i ka që u rëgulluva. Vesh këtë abajen që e keni pa edhe ndoshta në video tjere, se mund të kem hedhë dhe kam blerë ku isha në Arabi. Dhe sinqerisht me pëlqen një është sakone shumë, ku tishtë për mu do e ditoj e vetëm në abaja. A këtë detajnë që ndisëmave këshu të bukërë, pëftes për to. Si ishte? Të jo e herë? Kësë jo kuqë? Qa? Në ku jo prajë që thë? Së ke fëmë djetë me shme bëmë dhe. Qitë shme. Si këllë që bajzë e uërë, që bajzë e uërë. E shumë një e këtë dërë. Ska njërës. Ashtë ora dëmajt për i zetë, po?
kisha po një njëma pak njërës. Nuk e dira më falë. Atë që të rëvonin se konë njës. Sot më vesha po të njëti në kostumë të si, me një shalë rozë. Edhe është dita keqës, sa të se shikoni në gjithë mund kur vim pa një ditë keqës, s'ka qaj rast dhe mund. Vidíte, koči zbyli post, ještě se klije. Kura janë, pas të gjithë ku të kuës, dhe të më një tonë për krem. Zime etë, se e dhëtë në bërtitëse, edhe së njëhet, se ko shumë erë. Ja e rishit. Ja fillaj pëpëshi. Po. Ushi që si është zikrejt. A më nëja është në hapën për kumë, përpëse prapë për me orën e i torë, dhe në ushtë maksimumi. Që zë për në cofi. Kina posa dhe i zë për në cofi, se një që kishtë të shprume. Pa qaj, ku i jem, ne i kuj sekundit me hongë i shkretit. Unë nuk e kam, si kam bërë është gjo. Ja, ti po siklet. Unë kam bërë siklet. Unë se kam prejt me dorë. Jeme po fajshme. Me dzime e cë për zote, nuk di sot një. Shëzlona që kunen rë i për. Shëzlona me. Shëzlona me kunen për tonë, e për i bërë. Pra, kjo bëj foto. O, zëtë so bukur duke. O, so përna, la që përkë jimë. Kena kënë. O, kejka i shpumë. A, gjallë, e? A që i bukur! Qa të tofi? A për tofi, a? Ja, ma që e iko, që për është iko. Ja, ma, që e tofi, zëtë. Ja, ma, rëbiko, që se o këthy, që se o këthy. Ka tof, ma, që... Që se iko po zbira ta tjenel. Okej, guys, jashari me ka bler një...
si të thamun e anije plajshin. Se këtu ka shumë kanila gjithë dhe i po. Qështë jashari do të ma marrë një kandil. Fotot janë këtu. Do t'i shofim bashk, jemi dhe me disa shok. Dhe jashari nuk është këtu për momentin. Bye. Velipoja si mjetë të mushën me kanila. Ne kira marrë një bëjtën e varkave që janë që si bicikleta që jepet si gjithmonë. Por, e pas frikë me hisë se ko shumë kanila në ujë. Uf, si duke në marë bërë sa pokër. Subhan Allah. Së të subhan Allah. Buti, buti. Që zik? Ullet poshtë. Zik, gjo. Të më mishtu me mu, të më të marë në vedi. Parë sotin se po të brek. Pusim. Bye bye. Qa, dëshmija që e kuhet në të mushën me kamilda, që ne nuk i besoshim mesës që e kanë prej kamilda dhe o talëshën e te. Ja. Gjithë mund të i pësion a jemë. Pa dëshën. Po janë shumë, kjo është vetëm një nërta. Sa të kur duket, halo duket. Sa bukur, sa bukur. Kanili vazhdo një pinë e ti. Dhe lo me të qëjtë. Shikurin sa ofrë është dhe qodrë, të më thënë janë shumë ofrë qodrëve si një. Po ti hello me që ke pun me dojen, doja? Në nuk tërëmi. Në pa një video. Po i të pro. Në nuk tërëmi. Një, dë. Dori. Jo, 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 Ojde, më ka dalë më i mi... Ajde, bro, nuk e më i mi... Bloj, bloj... O, beke, lene marë burë se vro... Shtau... Ma bë një video të nuk të mi... Ta bë në... Në vedin e, që zinë shtëri... Mos në ka video, një dishtu me park jashtë... Afro jo... Po se më të dë hëllë... Ne i heka ta për ti dhe... Se më të dë hëllë në tubi, ja këta... Kanili! Ato, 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 ato! Jemi në Velipoj. Qude? Jemi në qëtë në Velipoj, apo fëtjakot? Pa, ala, me një ota një zinë, ama sot me kanilet, si në qmenqin të... A, po t'ja këtë, e? Po t'ja këtë. Një, po dërri tesh, ka kënë aventurë super. Qërë, qërë. Ti ku e? Milt. A të pëllqen Velipoja, apo? Më pëllqen, po mas... Asaj, a një e së më kjeri, po... Ju sot me ka një lanë, nuk është se... T'kolloj e po kibet mirë, e? Po. Uj! Jaj, se kam hojë në qëmi, se mi qëmi, o nuk se kam hojë të... E të ki qëmi! Jaj, i mail, se kam telefonin! Kam telefonin! Kena posët gafurë me... Kanil me gafurë! Që ku ashtë fotoja? Më ne më bëndë në më vune! Pashim! Ciao! Jam rrit me mvlorë, mas një kohë shumë që nësë kam kënë këmë i ka jugo. Jo, arsi!
Ti jam lehur? Po. Që ke ardhur më po? E të shmini kafe. Ehe. E të shumë të i kam bat makinë. Për një të loteri i one mund të rua ma një një të ujë. Alaikum, ku jemi mërëmi. Kjo është pamja nga mrapa. Dhe me mrapa është pamja spektakulare. Jemi pak në kodur dhe më fali për rëzërat në son. Kjo është një nga dhomat. Ka dhe pamja në posëm të i hopë drejtaret. Dhomat tjetër, edhe ju arsi, që normal dhe të bëjnë provën. Dhe këtu është drejtarja hapur dhe është normal fshat dhe pi komplet me bjedha dhe sinqerisht shumë i bukur, sa bukur e shtëpi aty. Shumë taman e vjetër dhe komplet normalisht fshati turistik. Hapë, hapë? Dhe këtu do një arsi. Dhe saloni është këtu, super i malë. Shpirishte, super. Të një, për glash. Si gënë të mbitë spot? Mëse shikoj dhe nga ftyra e mes saj lumë të njëm. Të jam afërdetit, të jam shqipni edhe normalisht. Që si të notë ndryshe. Gjithë plajin për veti, sepse është mëngjes edhe nuk ka njerëz. Kur të rindet dhe vitën qështë, që ka që të që, po nga të shofë nga të jetë qështë. Qështë që si më bëhë fëtyro. Dhe për njatë, venë qadrën, edhe ikim. Nuk bëhet më kësë, sepse e dhe kime shkuve, mi u kësë edhe i herë. Një edhe së rutinë, ndërko që kjo rutinë këto është nërë në bukur. Ndërko, shpia ka këto borin, që është fantastik. Kjo është shpia. Kjo është pisa më rapë, të më thënë kopështi. Ndërko që bëvërtoj, të shkoj të ndohem se unë që ndërët pak më shumë e lagu se të njërësit normal. Këtë edhe pamja nga balkoni. Jam prapë shumë. Do vëbëtëm një pak kremenë same. Same po që pikët edhe pak lapës edhe. Kjo është make-up, sepse nuk e kam nëndë dhe më shumë. Kjo është edhe plajë publikë. Këtë nga gëgjë hapsin. Pashtë edhe një tjetë qëndra. Ju them të drejten. Ne po qëndrojmë aty diku rreth qëndrës, pra diku rreth pjesë të plazhëve dhe bregu është pak i vështirë për të ngjitur kur lahesh. Dhe se të pyesë që ku janë për momentin që është publike, më komode, tenka më e
thjesht për të ngjitur apo për të zbritur tek uji, ka këtë pjesa bregut, këtu është Tiran, është kompakt që e fort dhe nuk është të fundoset kur ti do të ulesh apo ngrihesh. Gjë që unë përpjekje që pak shtirë dike me parë për erat, dhe është të mësohet të në janë. Dhe ishtë një ndër është syrë që unë të herë për që ndrej më shumë në ujë, sepse pëjtoj me dalë dhe më një që është e rruga pak të nati dojtër që është zalli, është pak më shti për të ule dhe për të njëgjit të pjesa bregu, ndërsa këtu është të ranë dhe kemë ka super komode. Ne, unë përpjekje të si kështë ditë sepse këtu dhe kësharë, se në me pas ka dhe këtu kësharë, por ka dhe gogja plazh publik, nësa e është dhe një cep atje që është afër shkamit, që kush do mund të shkoj dhe bëj plazh atje me qadrën e vetë. Dihet se qadrat janë njëna një të tjetërin, që për ne që dhe në mëndajt pak shu rëhet dhe qetë dhe pa njerës shumë rëhet rrotu. Kjo pjesa këtu i qënë ka njërë. Pjesa plazhit publik dhe pjesa aty tek pjesa e shkëmbore atje ka edhe aty plazh publik. Që konsideroje. Soja për këtë. Dhe aty break është shumë të në komat. Po pamja është fantastike. Dhe përëndimet të sinqerisht janë më të bukur në botë. Kjo jo vetëm se zhvendim, sinqerisht janë shumë shumë bukur. Normalisht dhe normalitikisht që do jetë trafik. All eyes on me. Pra, po më shikoj në gjithë. Sepse, nësa po shokin dhe vetë jam lumën plajtë. Po, sinqerisht ajde në tërë. Po një që do të mësohen. Do të mësohen që ullin shikimi. Por, këtë janë mësu keqë. Dhe nuk shohin që si të habitun, shohin që si afo si ufo, por që normalitikisht nuk duhet jeti një gjohet tjera, po vashtë se i kanë shifnija dhe të shohin dherin fun. Këto lullet jashtë të mbukurin vend, por nuk ka ashtë se duhet. Dhe pjesa lartë që është shpjet bardha, duke të mrekulli, por nuk arrit të kapi asë një fotët bukur. Por ajta, këta arrit të kam dhe një bukur. Asa bukur, këto, këtu të surfit që i kanë. Bo, I like it. Pëjt, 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 pëjt. Me hanë gjithë të ko? Hmm? Me hanë gjithë të ko? Jo, një tubë. A ta po e për video bosh? Kam të bo? Ta ka me bo shumë. Me dhe me bo shumë? Kam. Me bëj video si kur e që ki qi shëtë të në kohen? Eh? Me bëj se e që ki në bo keku në la e shëtë të në kohen? Eh. A të pëlqen shumë video? Po. Po pëse të pëlqen video? E sepse... Në ka fali më ndë i zëti shëtë. Ku të i kërëm për ti? A të konë po tonë shumë këshu gjithë këtë shkullë? Po. Që të konë thonë? Kam ba like a subscribe. Ut, so mirë. Po sot sot mirë dhe shodhë shodhë tu. Që më po bën like dhe subscribe. E kam thonë më bën like a subscribe mua ta? E kam thonë unë. Ut, drita dihë. Ata kanë shtypë dhe zile. Që mirë shku video të parve? Po. Po shumë mirë të ishtë. No, a mune me po këtë ishtë? Si? Ishtë, se në zë bëk shumë. E dhe bëk ishtë? Po, ishtë. Që i të bëk ti tu? Shtë e kjo. Ja, kështë fe shtipë, në kam kërë pun të alivë a ftyren. Po, hajtë të bëjmë një të mëllë, lejmen. Që në janë? Që në janë? Përshëndetje. Përshëndetje. Sot kemi ardhe në dhërmi. Sot kina ardhe? Kur kina ardhe? Për të shkime. Lene, ma se prejtë. Kur kina ardhe, mërë? Hartje.
pak dhe kena ardhë në plajin e Rëmjëll. Se thore? Ta me në kërë, Dhërmjëll. O Lërmjëll. Me dhe, me lëllombi. Unë jam jo Arsegjaj, kjo është Arsini Daregjaj, sa të e kam gatruar, kam thonë gabime. Kujnë e to, kujnë e të bojë, që ashtë i ke shpi? E kujnë? Sot jemi në përgje, kemi ardhë në një hotel, tu këni një, na këtu këna njësë godicinerën. Këtu janë dritat. Po nuk i shojnë dritës me këtu i kamën ka dritat. A të ka pëlqy i ke shpi e kështu? E po. Ashtë e mama? Jo, është e bukër shë. Që? Po, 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 dhe kërë më i bukër. Edhe këtu televizori nuk ka shpi. Televizori nuk në punën se nuk e merë kanale shqiptare. Kërënët klanin, vizionin, dhe që a ditë në që shëfë gjyshi lojme? Ta pra klanin në shuhin. Po, nuk e marrë këto. Se marrë vetëm më ta kanalet greke. I ka qërë? Jo. Jo. Këtu kemi dy dhoma. Një divane si bëhet, si bëhet ke vatë. Që jo ashtë, nuk ka fjetë atë? Jo, se në fjetë. Se nuk prënën me fjetë. Tu kam një kapuqë. Pse është e kapuqë? Për me marrë në plazhë se është gjetë. Po mje, po pëse është ku që zërë? Se ne... Pëse është i kjetë? Se ne jemi shqiptarë. Aaaa, edhe i bogati për ne shqiptë? Po. Po... A ke kanë shumë të i fasë në Shqipni? Po, unë kërë të rritëm do të bëhem futbolista, unë do të bëhem me Shqipërin. What? Si kush? Si Hajber Hoxha. Kush? Hajber Hoxha. Kërë është Hajber Hoxha? Kërë është Hajber Hoxha? A, Hoxha, a i futbolista? Oke, unë nuk e një, më falëne. Hajber e ka një, Hajber e ka, emën Hoxha ka. A, Unë një vëtëm më të Bajramin, edhe Brojen. A një të të? Tu, po, një të tonë, shumë. A bënë një osanë? Fuj, fuj. Brojisha së kosha, si ndu nge të loja kër futët në një armakun Broja, dhe së të në asani, e Ramadani futët Bajrami, futët asani, luni, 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 për të luni, luni. Gjithë me po. Falë, po t'i thamë kështu, po asë mune me thamë, se di gëjt këngën. Strakosha, Berisha, Hysaj. Bravo. Mitaj. Bravo. Eto, është... Janë shumë, nuk mahen me në tanë, por... Bërë e mahen me në tanë, vëtë e një se mahen me. Ke? Që, atë, ato, atë, ato vatsin. A jetër? He, po. Strakosha, Berisha, Hajeti, Hysaj, Mitaj, Aslani, Ramadani. Bajramin. Bajramin e tha? Jo. A, se thonë Bajramin? A di se Bajramin ka po gëllë shumë shpejt? Hajber Hoxha. Hajber Hoxha? Hajber Hoxha, mërë. Hajber Hoxha. Në sinjaf për të thonë. Hoxha. Kështu e ka e me Hajberi. Hajber? Hajber Hoxha. Arber. Haber Hoxha. Arber. Hajber. Hoj. Nësat, këna vesu të gëmë. E telefonin e këna vëmë. Në të su të gëmë? Dhe së të gëjnë.
Okay, self service for pishkafen shkoder në tas. Sa është një kushtet që gjo e bukur. Okay, e ka të personalizume. Por shkoder ne dona filxhan me zoj. S'dona kafe në karton. Edhe një banine. Kjo të... Se kjo është... Këtën kafe pas ka një imozhi gjysto që ishi shkreti. Por qohem si është në shia. Një banine. Qa kamra? Me në ka një kostravec gjasë edhe një kështu si i thohet, nuk e di. Edhe një past. Edhe një past, va shumë mirë. Shumë mirë. Kam i suja, e famshme me pistakjo e banas. Ashtë edhe këtë dhe e provojmë dhe do shofim a ashtë një që famshme, ashtë një që mirë sa e bojnë, apo je fusin këtë. Po me i dorës hapet gjoja, diskutojë. U, hapë për zotët. A dhe një të enda bështi. Jo, jam firë të jam marrë një qapë. Një kashatë të një shkoda. Sepse... Si është të halë? A shumë e mirë. Jo marrë të kjo. A shumë shumë e mirë, përse të kime prëhu të jam i sumë sa mirë. A jë, më fut një dhe mua në pjesë në kamerë e bërë. Që... E me ti dy e këtë një. E këtë njerëzi që dojnë me hi një tu. E këtë një pëjtim. Kjo është? Po më nëjnë të këtë vëndë në fëndë të dojë të mojë. Të bëjnë vidë aja. Për pikafe, ishte hera parë që vi me pikafe me varkë, një lokal të që është afër vëndit ku unë jetoj. Ose më mi thamë, ku jam më martumë? Po ishte hera parë që më vi me varkë me pikafe këto. Po që të mojë ka një herë parë. Dhe kjo ishte varka që nga transportoj, e të një po hy pikafe. Dhe pamja në restoran të shkjo këtu, dhe kjo super pamja e liqenit. Ishin bo feq, këto që shifnin qese janë të parë që ishin bo për si mjet në kopshtin ton të babi, edhe normalisht që nuk do pëshusha po i provu, po i hangër, ato insistoshin që unë të mesha me vetit i hasha rrugës, por normalisht që fikë nuk doren, edhe unë nuk ëse jam një i që vdes për feq, unë i provoj 2-3, mund të ha 1-2 maksimum edhe 10-cit, por normalisht u knaqë që i provua për si mjetë, sepse këto në Gjermani nuk asaj e kona që shien si të kopshti jonë, dhe ishin shumë të mirë, ishin njerëz e kone shumë të mirë. Këtu i vjen fundi edhe udhimit në Shqipëni, ka shumë zhurmë jashtë, po akumë në amba një video pak,
jam duke prit për të shku të avioni, edhe sofi me i kafe, po shumë e pak, erdhme shumë, shumë kolaj për një shkuter, sepse rruga është e rejt është edhe shkuter të shumë, shumë rrugë. Kështu që tash është e ndjesia ke gjithë të kthesh edhe në rutinën tonë, në rutinën tonë që kam në Gjovani, në tonë e migrantët e kuptojnë. Por, vetë një mirë që është, është jam duke ikse i vops, që është e të mëshme për atë që pra kur jenë qytet për shamu, po këtë ku isha në Shkodër, ishte një vop e të mëshme, por për këtë gjë, jam shmëllu dhe që jam në shku në Gjermani.